Mirë të ndërruar teleshikues, ne rikthehemi sërish në transmetim të drejt për drejt, këtu në ekranin e televizionit Fox News. Tani më jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës. Edhe pse sesioni parlamentar ka përfunduar zyrtarisht punimet e tij, duket sikur pjesa e opozitës dhe kryesisht Partia Demokratike nuk ka ndërmend që të nisë pushimet, për shkak se ka rikthyer sërish në vëmendje çështjen dhe mandatin e deputetes socialiste zonjës Olta Xhaçka. Në fakt përgjatë ditë të fundit kemi patur tepër polemika për sa i takon kësaj çështje, kemi patur një ngërç dhe kritika nga gjykata kushtetuese drejtuar kuvendit për arsye se kuvendi nuk ka ekzekutuar vendimin e formës së prerë të gjykatës kushtetuese në lidhje me mandatin e deputetes socialiste zonjës Olta Xhaçka. Më bashkon në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë nëpërmjet Skype-it avokati Gylsen Zhlima. Avokat, përshëndes, faleminderit që pranove ftesën për të qenë sot në Fox News dhe për të diskutuar deri diku mbi aktualitetin politik për atë pjesë të politikës që duket sikur nuk do t'i marrë ende pushimet. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ende pushimet, kjo është pozitive për Partinë Demokratike, por ende betejë është për parë, sepse kemi të bëjmë jo vetëm me mandatin e zonjës Xhaçka, por me sa duket edhe zotit Vullnet Sina, i cili do tjetë edhe a i cili do të ketë një kërkes për sa i përket mos pajtimit me kushtetutën e funksionit të deputetit për shkak të disa tenderve me të shkuaran. Pra, do të lutesha që të më lejoj që të vendosja në dispozicion edhe për publikun njoftimin zyrtar të gjykatës kushtetuese në lidhje me zonjën Xhaçka dhe më pas vijojmë me analizën tonë të paktën për sa i takon anës ligjore dhe të gjitha shkeljeve që mund të jenë bërë deri diku nga institucionet shtetërore të vendit tonë. Gjykata kushtetuese pasi shqyrtoi çështje në seancë publike me pjesëmarrjen e palëve në datë 10/7/2024, konstatoi se vendimi i saj numër 1 datë 23/2023 nuk është ekzekutuar nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Gjykata vlerësoi se përmes votimit numër 41/2024 datë 11/4/2024, Kuvendi i Shqipërisë ka vendosur në diskutim fuqinë detyruese të vendimit të saj duke mos zbatuar nenin 132.1 e kushtetutës, e cila parashikon se vendimet e gjykatës kushtetuese janë përfundimtare dhe të detyrueshme për zbatim. Gjykata ritheksoi se vendimet e saj kanë efektet e forcës ligjit dhe asnjë organ nuk ka të drejtë vendosur ato në diskutim dhe aq më tepër të mos pranojë që ti zbatoj. Pra, deri në këtë pikë, gjykata kushtetuese është tepër e qartë, sulmi është tepër i qartë, kritika është tepër e qartë. Atëherë, gjykata kushtetuese në 2023-shin ka dalë me një vendim. Ky vendim shfuqizonte edhe mosdërgimin e emocionit në gjykatën kushtetuese për të gjykuar nga antarët të gjykatës kushtetuese, edhe mocioni i cili thonte nga 1/10 që të dërgohet mocioni për gjykim në gjykatën kushtetuese. Tani duhet kemi parasysh që gjykata kushtetuese është ajo e cila bën interpretimin e kushtetutës, sepse atributet ligjvendësia ka deleguar gjykatës kushtetuese. Gjithashtu, kushtetuta e parashikon shumë qartë se deputetët nuk mund të kryejnë asnjë veprimtari fitimpruese që buron nga pasuria e shtetit ose pushtetit vendor dhe as të fitojnë pasuri të këtyre. Përsa i përket mandat të deputetit socialiste Xhaçka, ajo nuk është se ka marrë drejtë për së drejti ose ka përfituar, por ka përfituar bashorët i saj. Duke referuar kodit familjes, kodi familjes thotë që në kur bëhet martesa edhe gjatë martesës bashortët fitojnë pasuri, ajo është e përbashkët, është e barabartë. Dhe në rast se zonja Xhaçka ndahet apo larg qoftë i vdes bashorti, ajo trashëgon nga bashorti pasurinë tonë publike, sepse ai normalisht do të ketë mundësinë e trashëgimit në rastin më ekstrem. Pra, duke referuar kodit familjes, këtë gjë gjykata kushtetuese e ka marrë dhe e ka analizuar edhe ajo vetë, duke thënë që në rast se kemi të bëjmë me një konflikt të tillë kushtetues, do thotë që kjo zonjë përfiton në të ardhmen. Nuk është se ajo përfiton drejt për së drejti. Por ligji e ndalon dhe kushtetuta e ndalon. Gjithashtu mos harrojmë se gjykata kushtetuese është prehur në vendim dhe thotë: unë si gjykatë kushtetuese kam atributet dhe atributet i marrë si pas kushtetutës. Kuvendi i Shqipërisë nuk mund të vejë në diskutim as vendimin e gjykatës kushtetuese të 2023-shin, por as të bëj vetë kuvendi, komisioni i rregullorës dhe i mandateve të bëjnë analizë
të provave të cilët mund të kenë grumbulluar deputetët kur ka bërë mocionin ndaj zotit Gjaçka. Pra do të thotë që gjykata kushtetuese e ka shumë të qartë mendimin e saj. Dhe mos harrojmë se në paragrafin e fundit vetë gjykata kushtetuese shprehet se gjykata vlerëson se në rastin konkret kuvendi duhet të kishte pranuar mocionin e kërkuesit dhe të dërgonte çështjen për shqyrtim në këtë gjykatë në mënyrë që në aspektet e pretenduara si papajtueshmëritë të mandatit të deputetes të nënshtroheshin vlerësimit kushtetues, pasi gjatë gjykimit kushtetues nuk u verifikuar ndonjë pengesë juridiko-formale që mocioni të pengoje nga kuvendi. Pra, gjykata kushtetuese në vendimin e 2023-shit e thot shumë qartë që komisioni i mandateve dhe rregullores nuk duhet të pengon të kërkuesit që të kishin bërë veprimtarin procedurale formale që të dërgonin komocionin e kuvendin në gjykatë kushtetuese. Gjithashtu do t'i referuemi dhe praktikës e më pashme kushtetuese. Gjykata kushtetuese më pashme, ajo plepave një që thënë të tjerët, unë them plepa dy këto që kemi sot, gjykata kushtetuese e 2011-ës, rasti zotit Ilir Beqaj, kërkues si nderuar duhet jetë kuvendi. Pra, kemi një praktik që ka ndodhur në të shkuarën për papajtushmëri mandatit të deputetit Ilir Beqaj, i cili në 2011-ën i uoqë mandatit për shkak të një problemi me një tender. Tani, kushtetuta jo në paragrafin e 4 e thot shumë qartë, thot, kuvendi vendos për dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese. Pra, u bë gjithë procedura formale që është komisioni i rregullorëve dhe mandateve që shikon mocionin, nuk merret me provat, e dërgon në seancë plenare dhe kuvendi vendos për dërgimin e gjykatës në gjykatën kushtetuese. Çka na tregon edhe na thot shumë qartë që pala procedurale që duhet të shkojë dhe të dërgojë çështjen në gjykatën kushtetuese është institucioni kushtetues që është Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Kështu ka ndodhur me rastin e zotit Ilir Beqaj, që kërkuesi është Kuvendi i Shqipërisë. Shumë qartë. Pra, nuk ka pse të dalin këta të Partisë Socialiste edhe të thënë që jo, s'ka pse se duhet na japi Komisioni i Venecias, ne na japi një opinion. Këto janë thjesht lodra, apo më mirë është një lojë për të zvarritur procesin dhe mos të hetoj gjykata kushtetuese, a kemi papajtushmëri të mandatit të kësaj zonje, duke përfituar në mënyrë indirekte nga pasuria publike, ose më e turshme të thot çadra të vendosja i nga mali në rër. E kupton tani ku kemi arritur. Avokat, gjykata, brenda kuadrit ligjor, kjo kërkes, ky pranim, kjo seancë e zakonshme, është vonuar me qëllim? Po, të gjitha këto që ka ndodhur gjatë gjithë kësaj kohe, edhe dërheqja e papritur e zonjës Nikola, do thotë që ajo zonjë nuk ka pas arsye të tjera, por ka pasur vetëm një hall, sepse kjo duhet të ishte dërguar në gjykatën kushtetuese. Sepse edhe vetë kushtetuta e thotë shumë qartë, Kuvendi i Republikës së Shqipërisë pranë gjykatës kushtetuese është kërkuesi i cili kërkon a kemi të bëjmë me papajtueshmëri të mandatit të deputetit apo jo. E kuptoj. Pra, Kuvendi i Shqipërisë në drejtimin e asaj kohe të zonjës Nikola e ka vonuar. Pra ka bërë shërbimin e partisë dhe jo shërbimin e kushtetutës. Në fakt edhe vetë Kuvendi ka pranuar kërkesën për një seancë të jashtëzakonshme, avokat dhe mos gaboj, seanca do të mblidhet në datën 27 gusht. Sa e lejuar është kjo për afatin që përcakton ligji, pasi kam përshtypjen që duhet të mblidhej parlamenti disa ditë më herët? Kuvendi i Shqipërisë mund të mblidhet në çdo moment kur e kërkon shumica e duhur për një çështje të rëndësishme dhe të rëndësishme të veçantë. Nuk kemi të bëjmë këtu me afate procedurale, se ligjvendësi shpreh shumë qartë. Kur deputetët kërkojnë të mblidhen, atëherë deputetët bëjnë kërkesë tek kryetari i kuvendit, nuk kemi të bëjmë afat. Por, këtu kemi të bëjmë me një shkelje të kushtetutës, këtu kemi të bëjmë me një cenim të së drejtës të gjykatës kushtetuese të hetoj në rast se kemi të bëjmë me papajtushmëri. Zonja Spiropal, që është kryetare e re parlamentit, në rast se do të mbledhë këshillin e rregullorëve të mandateve, duhet pa tjetër mos të vejë në diskutim
vendimin e gjykatës kushtetuese, sepse i bjen se duhet jenë kontradikt me veten. A janë këta që na thonë që ne votuam një reformë në drejtësi edhe besojmë gjykatat? Urdhro, merre zonja Spiropali, si kryetare kuvendit, ke të drejta që është ti vetë si kuvend, dhe ta votoj kuvendi në seancë plenare, kërkesën për papajtushmërinë e mandatës zonjës Gjaçka. Çfarë janë këto pralla që në një moment në interesoka reforma në drejtësi dhe kanë bërë aleatët të mdhej amerikan dhe europian, dhe nga ana tjetër ku ju cenon juve interesi, nuk e dërgoni atje ku duhet të dërgohet për të shqyrtuar çështja konkrete e saj deputete. Mos harrojmë faktin se keni edhe këtë deputetin tjetër socialist, Vullnet Sina, i cili dyshohet që edhe ai ka përfituar. Pra do të thotë që këta pas kanë përfituar mikurizin ton, dhe përveç kësaj ke 5D pra për mikurizin ton. Ke institucione të tjera që kanë abuzuar, këta gjithë këta kanë abuzuar. Po këta kaj shumë abuzues janë, sepse këtu do bëhet një tmerr i madh në të ardhmen, Albi i nderuar. Ça do bëhet? Kur do të vi fushata 2025-s, ti do shikosh disa analistë të famshëm që do dalin të thonë Partia Socialiste është dëmtuar shumë nga rilindasit. E të çuditshme. Po mirë, socialistët çfarë janë dëmtuar nga rilindasit? Dhe kur do presin që dalin socialistët të drejtojnë Partinë Socialiste? Pra do thotë vjesh që sharake pretendimi i tyre apo justifikimi i tyre që të justifikojnë këtë babiloni që kanë bërë me fondet publike dhe me shtetin e së drejtës. Pra këta edhe vet vjedhin, edhe vet interpretojnë vet shtetin e së drejtës, por e kanë të gabuar, sepse kushtetuta shprehur shumë qartë dhe manovrat kushtetuese që bëjnë këta amator deputet, se nuk janë deputet, e bëjnë me qëllim që të ndalojnë çdo procedurë e cila në të ardhme do të vijë në kundërshtim të tyre, sepse ashtu ishte edhe me rastin e çeratorëve. Ekziston një çerator i Tiranës, po PSD-ja ka bënte gjithato akte korruptive, edhe blenin shtëpia në kurrizë të qytetarëve shqiptar, shembnin shtëpia dhe në kurrizë të qytetarëve shqiptar dhe gjykata administrative e Tiranës u bënte notere, notere e ajdutëve të PSD. Gjykata administrative e Tiranës. Pra, ky është shteti i së drejtës që ndërtojnë këta. Këtë gjykatën kushtetuese e bën veglën e tyre. Këtë gjykatën administrative e Tiranës PSD-ja me shem shtëpitë e qytetarëve shqiptar, me hedh në rrugë, këta i kanë kapur të gjitha. Pse i kanë kapur këta të gjitha? Sepse kjo është duke vendosur, duke i mbajt këta po në pushtet, më s'ka problem se nuk kam më keq se ju, më mirë jeni ju të këqit, nuk mund të ekzistoj më. Prandaj, gjykata kushtetuese duhet të dalë me një vendimarje, po kërkuesi duhet të jetë kuvendi i Republikës Shqipërisë. Nuk mund të jetë një e dhjeta e deputetëve, për shkak se ata janë iniciuesit të procesit, nuk mund të jetë një e pesta e deputetëve, për shkak se ata nuk legjitimohen si palë në proces që të qenë në cilësin e kërkuesit. Vetë kushtetuta e thotë shumë qartë, ne jemi 70 thotë kryetari i kuvendit ose një e dhjeta e antarëve të kuvendit. Pra, kur kemi një anomali brenda parlamentit, kryetari i kuvendit mund të iniciojë një mocion, ose një e dhjeta e deputetëve, pra nga 140 të paktën 14 deputet, duhet të firmosin iniciimin e mocionit. Pastaj, çfarë pritet të ndodhë në datë 27 gusht, avokat? Unë çfarë pritet nga pikpamja ligjore? Nga pikpamja ligjore, duhet patjetër kryetari i parlamentit të marrë mocionin dhe të dërgoj parlamenti në cilësin e kërkuesit si pas kushtetutës Republikës Shqipëris, neni 70 paragrafi 4, ku vendi i kërkon gjukatës kushtetuese të bëj interpretim. Kaq, komisioni mandateve dhe regulores nuk mund të bëj analizë provash. Shikot them edhe një rast tjetër që do shikoni qametin e kësajt reforme pavlere, një reforme hajdute të drejtësisë. Dëgjo tani kush ka qenë, se këta janë edhe abuzu, sa kupton, edhe ta dhenë me ne. Endrit Mërkuri, përfajsues ligjor i kuvend të Republikës Shqipërisë në 2023-in. E di qa është bërë ky, antar i KLP-s, drejtësisë së famshme të partisë në pushtet. Pra, kuvendi Republikës Shqipërisë nuk mund të bëj kur interpretusin e gjykatës kushtetuse. Edhe këtë turp, që është bërë ky zotri, që këtu është një vendim, një argument i tij qesharak, që është bërë antari KLP-s, antari KLP-s prokurorëve, që e mëron këta të pagut partisë, argumentat e tij në justifikim ka qenë qesharake.
një i fillores në juridike di çfarë do të thotë kërkuesi që bën kërkesë në iniciim në gjykatën kushtetuese. Pra, komisioni mandateve rregullores duhet patjetër të respektojë procedurën juridiko-formale edhe të dërgojë mocionin në kuvent, të votohet që të dërgohet si kërkues kuvendi i Republikës Shqipërisë që zonjës të drejtohet a ka apo nuk ka papajtueshmëri. Këto veprime që cenojnë drejt për së drejti, shtetin e së drejtës, që vetë partia në pushtet, partia komuniste, partia socialiste, përbetojnë për para shqiptarve, duhet të marrë formë. Pastaj, kjo ishte përsa i takon në pikpamjes ligjore, nga pikpamja politike, morale, avokat? Qa politike, morale, të themu një rast jetën tani që është skandaloze këtyre. Ligji 55-2015 thotë, pranë kryeministrisë të këshillit i ministrave, ekziston një organ, thotë, administrativ kolegjal, pranë këshillit të ministrave, me kompetencë për të shikuar se kush është investitori strategjik për Republikën e Shqipërisë. Pra vetë këta nga pikpamje politike do tani, nga pikpamje politike është që këta janë mbledhur tek kryeministria, kanë bërë vetë një organ administrativ, mirë kolegjal, kujdes, pse kolegjal, sepse vepra penale është individuale, zotri, nuk mund të futësh 120 deputet brënda. Pra ndaj edhe në rastin e zotit Berisha, nuk është e mbroj, po sepse është shkelur kushtetuta, po do me të futë në burg Berishën, meri 20 ministra që ishin në këshidhin e ministrave që vendosni, jo vetëm Berishën, meri të gjitha ma. Këshu është mendimi, në rast e zoti Koka, pas ka bërë vepra të rënda penale, edhe nuk që e ka grupi strukturuar kriminal, atere, kush ka qenë kryeminist asajt kohe, me edhe kryeministin, edhe antarët të kabinetit për inqeneratorë që egzistojnë ose nuk egzistojnë. Pra, kjo nuk është thjesht juridike, është vetëm politike, sepse këta kanë shkelur ligjin, sepse kanë pasur bekimin e të madhit, atë e tha edhe Ahmetaj, dëgjove ti të bëne një analizë dikush për intervistën e Ahmetajt, asnjëri nuk foli. Pse? Sepse është shumë i qartë, kush është orientimi, ai që ka njëri që kur prishi pazarët, pastaj filloi duke fol. Pra, në rast se ai pas ka prishur pazarët, do thotë pas ka bërë një abuzim, po jo vetëm ai, po edhe të tjerë. Po është pikpyetje tjetër kjo që qytetarët duhet ta vlerësojnë dhe mos të bien pre të këtyre të cilët na thënë për drejtsinë e re të reformuar edhe vetë kanë frikë ta çojnë në gjykatë kushtetuese. Pra ta dërgojnë në gjykatë kushtetuese. Nuk i thamë ne që zonja Gjatshka apo zoti Sina kanë bërë një shkelje kushtetuese. Si tha askush, po dërgojeni të ajo gjykatë që ju e besoni, që atë gjykatë që ju thoni aleatët amerikan, europian, kineza, australian, italian, grek, kanadezë dhe maroken, që të kuptojmë të gjithë së bashku, a punon ajo gjykatë si pas 2011-ës, sepse kemi dhe praktikë të asaj gjykate, a punon ajo gjykatë si pas 2011-ës në vendimi 2029 që deputet Damian Gjeknuri i Parti Socialiste ka kërkuar si pal, si kërkues në gjykatën asajt kohë plepës një të interpretoj në 69, 70, 71, 72 të kushtetutës përsa i përket pasurimit të deputetve. Gjykata kushtetuese e nderuar, plepat një, ja kanë interpretuar shumë qartë dhe s'ka nevojë të shkosh në tek Komisioni Venecias. Është kotë, Komisioni Venecias në arriti në këte katastrofë që jemi sot. A i komision në ka arritur. A ishte a i komision që quan këta reformën të padrejtsis, këse kjo është reformë padrejtsie. A ishte kjo që ka arritur dosjet në gjukatën e lartë. A ishte kjo që ka arritur dosjet në gjukatën e apeli, që është turpë kemi një gjukatë apeli me një telefonata i lartë, i thotë të tjetërit poshë boksu si themu se burin ose gruan ta kam në punë. A gjukata administrative e Tiranës që është bo noteri i ajdutve të 5D, shembin pronat e shqiptarve edhe ajo gjukatë maskarejve dhe ajdutve aty brënda që zdin të mbrën qytetarë dhe së drejten. Gjukata administrative e Tiranës, nga kush presim ne të bëj vetingun, nga ato të cilët janë 6-7 antarë dhe cilët familjarët të tyre i ka në administratën shtetrore,
dhe komandon pushteti ekzekutiv, nga kush prisni ju? Qytetarët duhet të zgjohemi sepse po na marrin përpara. Edhe ja kam thënë qytetarëve i nderuar, aty ku kam qenë të studiot të ty, krenenohen për certifikatet e imarës që nuk janë azhornuar, me këtë tallën ata. Pronat, AMTP-t në imar zotri nuk janë azhornuar. Doli kryetari, ai s'është kryetar, Vangel Tavo çfarë është? Kryetari është Rama, nuk është Tavo. Doli Tavo dhe tha do t'i jap certifikatet, më me po si bëra kallëzim penal unë atit. Si do ja bësh ti mërë të shkelësh detyrën më? Do të kalosh kompetenca. Është një premtim që e bën këtu avokat, se është me audio dhe me figurë. Po si, po dali ai edhe të thotë që unë si kryetar bashkie do të jap ju certifikatën, pa ti të shpërdorim detyrën më të zotri. Kush je ti të marrësh atributet e kadastrës që kadastra ka ligj të posaçëm? Ti je kryetar bashkie. Je kryetar bashkie zotri. Po s'ka problem se marrin ato të PD-s, nuk më ka marrë sarë mishë ka aty, lërë nami bërë. E qartë, po, mirë, gjithë shka po për zonin qatë shka pritë të shojnë datën 27 gusht. Mbetet që zhvillimet për zonin qatë shka t'i presin me datën 27 gusht me seancën e rrezikshme të kërkuar nga partia demokratike, emocion me debat. Avokat, nuk duhet të jemi realist, më falë, emocioni, duhet të sjarë dhe të shka. I jo vetëm rregulloria e parlamentit, por edhe kushtetuta, edhe gjykata kushtetuese, ky mocion nuk është mocion mosbesimi që bëjmë ndaj kryetarit të Këshillit të Ministrave, apo kur duhem të bëjmë emërim një kryeministër, apo ndaj kryetarit të parlamentit, apo ndaj ministrit. Ky mocion nuk kërkon debat. Thjesht do të shikoni një lojë tjetër, po u fut edhe Partia Demokratike, që të bëj debat për diçka që nuk ka nevojë të bëj debat. Pra, mocioni nuk kemi të bëjmë me mosbesimi. Është një mocion i cili është me një relacion përmbledhës, me prova konkrete, dhe ai nuk ka nevojë vetëm të bëhet diskutim. Pa ai ka nevojë vetëm të votohet dhe dërgohet kërkuesi Kuvendi i Shqipërisë, gjykatës kushtetuese, dhe gjykata kushtetuese është ajo e cila do bëjë debat në seancën gjyqësore me panel. Po arrite EP që do bëhet debat në seancë plenare, edhe nuk do të shkojnë në cilësinë e kuvendit kërkuesi, në gjykatë kushtetuese, atëherë është prapë një lojë e madhe që po bëjnë të dyja palët. Nuk ka nevojë për debat. Kush e lexon dhe e di shumë mirë kushtetutën, praktikën e gjykatës kushtetuese, e di shumë mirë që ky mocion nuk ka nevojë për debat. E qërë, avokat, nuk kemi shumë larë nga nise sesionit të ri parlamentar për sezonin vjeshtës, por me të gjitha ndryshimet me krye parlamentarin e re, zonjën Elisa Spiropali, si e pret sesionin e ri parlamentar, avokat? Të nxet. 25 grad nuk është asgjë. I nxet do tjetë. Do tjetë i nxet. Sepse loja e këtyre është e tjilë, që ne eqim vëmëndje nga halët tona, sepse janë të pa aftë të nazidhin problemet tona, edhe do për një lojë, e betani kyvullnet sina në doli tani, gjisa e kohë se dinim ku ishte, futën tani dhe gjatëshkën, a kupton, edhe tani gjithësajt kohë do merim me këta të dy. Problemet, halët, emigrimi, pasojat të rënda që vinë, shkriza financiare që do të vi, fatura që do paguen, gjitha këto nuk meret as njëri. Kjo është një lojë e nxehtë politike e karrikeve, sepse këta luftojnë gjithmonë për karriket e tyre, edhe zonja Spiropali lufton që nesër të jetë deputete e sigurt dhe pas nesër të jetë përsëri kryetar parlamentit, se karrika e kryetar parlamentit është shumë e mirë, nuk është e keqe. Por ama problemet dhe hallet e qytetarëve nuk do të ekzistojnë ata, nuk do të japin zgjidhje ata, sepse qytetari nuk thotë që do më japë zgjidhje 100%, por ama ti do merresh me hallin tim të më zgjidhësh punën. Prandaj është politika. Se për ndryshe nuk do kishim politike, do të kishim vetëm polici, ushtri, gjykata kot, formale, noteri, edhe mbaron të puna. Pra ndaj është politika, që të japi rukëzidhje. Te bërë i qartë. Pa tek ne qa për ti? Asgjë, pse për ti të dali gazment bardhi dhe të flasi për ujnë dhe dritat? Do t'je shumë më naiv të abeso shte. Apo për ti që Olta Gjatshka të dali për qytetarën e thjeshtë, ajo tha, e mërë tjeti qatërë nga mali e si dhe në rëmë, në diskriminim nga i, s'ka më, t'isha unë komisioneri diskriminimit, e mërë të zonjë i thë, hajde ma sjero pak, ta kuptoj, se jam naivë, vla, hajde ma sjero, ma interpreto,
Ça diskriminimi ishte ai? Pse na erdhi kë Jugorja të na marrë tokën, sepse pas ka burrin apo veten e pas e deputete? Çu e kuptoj unë? Pra, goditje, veri jug, është mësu Partia Socialiste të bëjë këto gjëra. Dhe Partia Socialiste nuk është abdetuar që rilindasit ja pas kanë marrë partin, edhe nesër do na nxjerrin, baje mend këtë që po të them, se do ndolli. Do shikosh na për disa studio, disa analistë të pavarur, a kupton? Të shjuar, jurist të përbetuar për drejtsinë e famshme, si puna e këtij juristi që e kanë vendosur antar të KLP-s, dhe do të thonë viktimë është Partia Socialiste dhe pensionistët të shkretë të cilët votojnë rilindasit. Tani do kthem, do shkojmë te socialistët e vërtet. Pse? Tallje. Tallje. Edhe brenda Partisë Socialiste. Prandaj unë them, sa më shumë pjesëmarrje qytetarëve në zgjedhje, që mos të kenë mundësi të formojë asnjëri qeveri i vetëm. Zgjedhjet e 2025-ën duhet patjetër të ketë qeveri koalicioni. Nuk mund të jetë asnjë parti, as PS-ja, as PD-ja, as PL-ja, as PSD-ja, asnjë nga këto parti të jenë vetë. Duhet të jenë të gjithë ose pjesë-pjesë koalicioni. Sepse një qeveri e vetme e kemi pa ku ka shku shteti së drejtës. Ka marrë fund gjithçka. Prandaj duhet që ky sezon parlamentar të vënë pak mend që të ecim përpara. Po nuk vënë mend, do kemi këtë situatë që do e kemi sot aktualisht. Avokat, të falenderoj shumë për gjithçka që ndave në studion e Fax. Të falenderoj shumë për kohën. Edhe ti falenderit, mirupafshim. Mirë të ndërruar teleshikues, kemi qëndruar deri në këto momente me avokatin Gulsen Zhlima për të diskutuar mbi zhvillimet e fundit politike në vendin tonë, teksa ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare.